Jemi sot në orën 16, sigurisht kemi bërë këtë ndryshim orari të paralajmëruar që më parë dhe ne jemi në live stream, do doja të kujtoja që jemi në tvclan.al, gjithashtu dhe në YouTube, në kanalin tvclan.al. Në live stream, ju mund të ndishtë një kudo, mjafton të keni një aparat i cili lidhet me internetin, dhe është momenti ishë jemi në gjyqë për shkak, sepse në orën 17, se që kemi lajmëruar ne, do të kemi dhe festën e madhe të telebingos shqiptare me fatin tuaj, me të gjitha çmimet që ju do të keni dhe që do t'i lajmërojmë në atë moment. Por më përpara, më lejoni që të përshëndes nërmjetësën tonë, zonjën Eni Çobani, përshëndetje zonja Eni. Një orë më shpejt sot. Një orë më shpejt sot, po. Po besoj që publiku na ndjek. Sigurisht. Si në orën 4, si në 5, ata janë aty. Në çdo orë, të ditës dhe të natës. Ata ju presin dhe me qënë se jemi në fillim, do doja që ta fillonim me atë që ka ju më thatë gjatë edicionit të lajmeve. Po. Sepse zonja Eni ka një lajmë shumë të mirë për të dhënë. Atëre, më lejoni të përshëndes të parin Arditin, juve këtu në studio, gjithë shqiptarë që puna ndjekin në këto momente, një përshëndes të veçan, besoj që do t'ishte zgjedhja dhe Arditit, të gjithë shqiptarët në Itali. Përshëndetje të gjithë shqiptarëve atje, edhe njerë ju uroj shumë Valentinin, të gjithë shqiptarëve ku do që janë, ta kenë përjetuar atë me shumë dashuri, mbarësi dhe sa më afër njëri tjetrit. Dalim të krasti zonjës Deliko. Po. Leta kujtojmë pak. Besoj të gjithë e kujtojmë rastin e zonjës Deliko. Leka ka qënë një përcjellje shumë e madhe nga publiku shqiptar, për faktin sepse Deliko besoj është simbolja se e grua së vuajtur, që për posë nënës së 4 fëmive që ajo është, kam bajtur në bisupe dhe një dhimbje dhe një dhun të jarëzakonshme nga ishbashorti saj. Me gjitha të, unë kam bërë një premtim publik ardit, dhe besoj që shqiptarët tani më e njohin Enin që është nga ato që e mban fjalën, dhe jam drejtuar njësisë administrative Levan, ku ish bashorti i zonjës, Raman Leka, publikisht ka thënë që po, Deliko ka një pasuri të cilën e ka në emrin e saj. Dhe unë sigurisht për ti që ndruar fjalës e ti, i premtova që do të merem dhe investohem personalisht. Atëre, kemi një vërtetim, nga administratori zoti Ahmet Bahaj, pikërisht të datës 29/2020, ku thuhet që me anë të cilit vërtetojmë se familja e zotit Raman Leka ish banor i fshatit Shtyllas, njësi administrative Levan, bashkia Fier, është trajtuar me tokë nga ligji nr. 7501 për tokën, si përfaqen prej 20.820 metër katror. Pra mendoni se çfar pasurie ka kjo familje. Gjithashtu vërtetojmë se familja e ti në datën 1/10/92 është i përbërë nga 6 persona të cilët janë trajtuar me tokë në të njëjtën AMTP. Ndërko, çfarë na thot drejtoria vendore a SHK Fier, pikërisht në datën 21/2020, që në bazë të aplikimit të kryer, për të kuptuar që zonja Deliko Leka është pronare vërtet e pasurisë së saj, thuhet, rezulton se në emër të zonjës Deliko Dervish Leka nuk figuron të ketë pasuri të palueshme të regjistruara në drejtorinë vendore të ASHK-s Fier. Dhe këtë e firmos këtë dokument drejtori Ervin Bushi me urdhër dhe delegim të zonjës Marsa Delibashi. Pra, janë dy dokumenta zyrtarë. Ndërkohë, zonjë Deliko e kemi në telefon, më thonë. Kjo është surpriza. Zonja Deliko, përshëndetje. Klan që më bën, po Deliko. Përshëndetje. Përshëndetje Deliko. Po. Kënaqësi që të ridëgjoj, ne jemi dëgjuar shpesh gjatë kësaj kohe, por meqense ti pas ke bërë një ndërhyrje telefonike, më lumturon akoma dhe më shumë. Unë sapo thash pra që mbajtëm fjalën, që morëm dokumentat që ti nuk e asnjë pasuri në emrin tënd, apo jo? Po, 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 është e vërtet zonja Eni, të përshëndes, përshëndes të zotin Ardit, fasin tuaj. Ju falenderoj shumë, shumë, zonja Eni, për atë që keni bërë për mua. Falemderit të dashur. Jam e shlirua nga një angst për kaq vitet, 20 vitet që torturohem për zotit Raman. Është kënaqësi për mua që unë jam munduar të sjell pak lumturi në atë botën tënde atje. Dhe me sa di unë, zotit Raman është larguar nga banesa, apo jo? Në Ramani është larguar nga banesa, kam patur dy gjyqe që i shpifa, i su kam bravo të një ati, kam marë për vajsi nga gjukata. Bravo, bravo, bravo. Edhe jam shumë, shumë e kënaqur nga ju, zoti u bekoft të tërë, ju zoti nga ditë të pasi. Falemderit, falemderit. Falemderit, zoti u bekoft të gjithë dhe të keni shkruar. Nuk ka kënaqësi më të madhe, kur unë dëgjoj nga ju, që ju keni filluar të busqeshni.
Pra kjo është lumturia ime, buzëqeshja juaj dhe qetësia juaj. Faleminderit Deliko. Faleminderit. Ju uroj gjithë të mirat. Faleminderit. Ardit sigurisht që ne nuk mbarojmë këtu me Delikon, ne do ta vazhdojmë dhe derisa ajo të bëhet pronare vërtet e pjesës që i takon në këtë pasuri, un sigurisht që Delikon nuk do ta lë. Faleminderit edhe një herë edhe juve për surprizën. Po. Ndërkohë ne jemi në një seancë ndërmjetësimi. Sot ne thamë që edhe pse ka 2 ditë që ka kaluar Shën Valentini, ne sot e festojmë, por të këshimin e gjyqë që me sa duket nuk festojt Shën Valentini, sepse kemi dy bashkëshort, kemi zotin Guri, kemi dhe zonjën Vasilika, po. Të cilët kanë ardhur shpresoj të përfundojnë me dashuri në fund, si që përfundojnë kjo dit. Unë do doja shumë, me gjitha të konflikti tyre është goxha i ashpër, ne jemi takuar disa herë me zotin Guri, po një kohësisht dhe me zonjën Vasilika. Është një situatë që e një mirë zona nga e cila ato vinë. Unë jam munduar dhe kam bërë shumë telefonata, me gjitha të gjatë se seancë ndërmjetësimi. Nga vinë zonja e një? Nga Zherzhani i Lushnjës. Pa. Nga fshati Zherzhan i Lushnjës. Pa. Ndjes, ndërse nuk e them dhe qartë, por pak të në shumë a kanë thënë protagonistët. Po, zoti Guri, për shëndetje dhe njëherë, unë të falenderoj nga zëmra që ke ardhur, më ke folur hapur, kërkon një zgjidhje për situatën tënde, dhe unë besoj dhe shpresoj që ardhja e Vasilikës është një hap drejt zgjidhjes. Vasilika, të falenderoj shumë, falenderit dhe ty që je përgjigjur Gurit në fakt, por juve keni ardhur me dëshirën e madhe edhe për dëgjuar Gurin, por dhe për dëgjuar një zgjidhje. Besoj, apo jo? Zoti Guri, fjala është për ju, me gjënë se ju e keni thirur të sa zërmjësimi. Unë më bej 4 muaj, më kanë zjena shpia, kjo, edhe kam bajtër. Jo si grua, po ka kaluar motës, dhe kam respektuar, me gjithë të mirat, me ngrene, me pire, me veshje, si nuk e ka blerë një ditë të punojnë nuk gartë. Sa vite keni martuar, Zoti Guri? Unë kam... që në 95, 95-ës, kam a këta. E ke marë. Pra, ke marë Vasilikën. Vasilikën. Guri, pëse thua këta. Së thuet këta. Ti ke mbajtur dhe më mirë se motër, se jo si grua, po si motër. E kam bajtur. Ta e dekrojmë me 100 firma. Këmban më me të mira njeri u, gruan apo motërën? Urda? Njeri u këmban më mirë, gruan apo motërën? Vada, e kam kaluar në motërës. E kam bajtur. Nuk e kam zje një dit në pun, një dit, ose një orë, e kam bajtë. Se është jetime, më vjen kejse është jetime, s'ka prindër, s'ka vezër, s'ka qëtësem, s'ka fisisaj. Po, ty t'kanë zjerë jashtë, ama? Po, më kanë në zonë jashtë. Po, unë duan dhim në juve, unë dorë t'uaja. E më dhimoni, më dhimoni, së më dhimoni, më së dhimoni. Se unë e kam gruane dytë, gruane parë më ka vdekur mua. E ke gruane dytë? Kse e kam të dytën, e parë më ka vdekur mua. Më kam i vajzë. Po. Vesa e kam në martuar, e kam shumë mirë. Po. E na kjo. E pati mund, si të rrëllani, ju falim dhe, si më rrëllani, pati mund. Guri, jeni lidur vetë, Vasilika. Po ti ku punon? Unë punoj Sarandë. Po. Për shëndetë, zotë Jardetin, unë kam probleme me vlezrit e mi. Po. Guri mi mbron vlezrit, se vlezrit kam arë 2 fëmijë, rritësën kalamaj 14 vjeqë, dhe mi menu se vlajtim Nila Perracaku. Po mirë, ku është lidhja e Gurit me ta? Po, i mbron ataj. I mbron? Këm i mbron ata mua. Po. Dhe unë i kam dhe Nika Shpia. Se mi mbron. Po? Unë duha drejtësi, nuk duha të gjenjej. Dhe e ke tjerë jashtë? Po, e kam tjerë jashtë. Kam tokën time. Po? Kam tokën time, kam marë me frimë dy gotët dhe une. Po? Ta kam berë falë të kim toke. Kam marë tokën time, a kam njerë dy vlizë Andreu dhe Telit. Po. Atere, qarë lidhje ka me këtë dokument Guri? I kam thënë unë më ndimo, kjo nuk më ndimo, zënja jeni. Po që ndimo, se ti ke motë, ti e motë e vlajë motë. Nuk më ndimo. Ti e vlajë motë. Te ka berë komunja me bashkinë e Lushkjes. Po, Guri ku e ka bërë Guri atër? Guri, Guri, kam thënë më ndimo, nuk më ndimo. Se ka së këtë firma ze unë, që më kam luajtur? Dhe unë të kam përgjën nga shpia. Po, e më përbëzëto shpje moti, mjef shpenzimet 95 moti gjësot, shpenzimet e mija. Për qa shpenzimet e dhake? Qa shpenzimet e aty jam? Plek shme dhake, po qa jamun? Po qa jamun? E? Qa jamun? Qa kërkom brazërët e mi me toku time me fëmit e mi? Gje e ti me të vlejti, gje e ti, u se gje jote, u së majmëri me njëzit. Qëko si jamun e, edhe Nila më vjen këtu mua. U nuk e di si jesh, ajo si e ti. Qa kërkona jo Nila për rëtaku me kërama i kemi?
që unë rritë kalamaj 14. Nuk e kemi vlatin ti, ose me motër ti me ti. Dhe jo mi dhe në kushte motër me ti. Po ti kemi prezident, gje e ti. Kështë sa na unë rritë, na unë rritë që ta. Beti dhe dhe që thujë që ka marrë dhe. Unë ka marrë për marrë gotë që në vasë në këtë kushta. Erdi basa shpi që unë i dhe le nuse. Po. Po kur vete një latë e se le që unë i nuse. E ka be baba jotë, e ka be prind jotë, baba jotë për të vrejtë. Ka 22 vitë të një jeni, qaj dhe zotë jardit për gotën. Më ka marrë mali për gotën. Nuk më fletë mua ishë berë, nuse vlajtimi shë venen. Po pse? Po mirë. Me e kam berë me kushte me qiti nuse vlajtim me dy vlejtë dhe mi. Më marri mua na për kemë, nena nuk jam e lujtër, po më marri na për kemëre. Kur jam unë e lujtër, më japi që lekë më të të habukune. Kur jam unë e lujtër, më japi lekë të habukune. Unë jam e zonja, jam të be Petrë Sakot, po ata e kam berë punë më qevë, nuk më bëjnë sështë. Unë e mene mora veç e kishin berë. E shmo të mosë, nuk të dimoj të të. A pastoli, kërë e prahu shatë mirë, e ka me baba, e ka me baba. Qëfar lidhje ka me këtë situatani, Kuri, qëfar lidhje ka? Kuri, unë nuk e dua se nuk mbron mua, mbron dhejzë dhe mi. Mbron dhejzë. Nuk të mbron do, më se s'ka të një më të rëndë, më të mbron, që të mboj unë, që të futem pjesë unë. Ti nuk e teme dhejzë dhe mi të mbron dhejzë dhe Ore nuk të qasë shpion, o do mbrosh mua, ose për ferra ta. Ore, unë nuk të dimoj dot, me. Rasak një nuk dimoj dot, unë nuk të dimoj dot. Në shpit, në shpit shme dje dot mua ti. Asa postor, as teli, as teli, as se unë të edha këtu, duar unë gjithje këtu. Se unë ma duar të drejta një unë. Nuk e kam problemu në. Për të qëri. E ti qashu mësë më majhë që i fillimu ati. Jo sot. Mos i mbro për rastak. Nuk kam të ditë më vërtet. Mos i mbro mua. Unë mri nuk më do të më njerëzit mri. Nila për rastak, unë nuk më do të mri më njerëzit. Unë s'maj mri më njerëzit. Ti s'maj mri? S'maj mri më njerëzit. Nuk e dua unë vetë. E ke vlezë. Si dua unë që kam vlezër. E kam nuse vllaj. Ore sot ti zihni se bajtosh ku do mbetë mua më xhanos. Nuk e vllaj dhe nuk e dua. Ore ti sem ka çitë fëmit. Ti sot zihesh me të. Si sot ti zihesh me të. Nëse bajtosh vetë. Kuri, juve kur jeni lidhur me zonjën, pra kur jeni martuar 95-ën? Me dëshirë jemi martuar. Me dëshirë. Pra jeni dashuruar edhe jeni martuar. Çfarë do të lafe tani këtu fut? Të më lexoj na shtëpia më kjo. Po çfarë do të lexoj na shtëpia më kjo? Un punoj Sarand. Kam qenë atë 6-ën. Aha. Sarand. Në Sarand. 1 2 3 muaj vi, 1 2 muaj vi. Ah. Mirë telefonu, si më hapi telefonin ti kur? Pse më hapi telefonin më? Po çfarë më hapi telefonin? Pse sot u bën likun? Sot e 20 vjetë, 25 vjetë, bëmë sot i likë. Po unë që kam qenë, jam zotë. Unë robe kam ndëruar. Unë tërbisë kam ndëruar. Unë gurit që kam qenë, jam e sotë. Guri thotë shumë mirë, se nesër pas nesër, ti e zhjithë problemin me vlajnë, do të zhjithësh problemin me vlajnë, dhe i thotë ku të futem unë, kur të zhjithësh ti problemin me vlajnë tënë. Po që të bëj vlajnë të në zotë i artit, që e ima unë i rrisë këna majtë 14 vjetë që e mi vëmë të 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 Nuk kam asë që plëmë toke, ja i kam këtu. Shikoj, ka letrat të kjo zonja jeni. Tani, Vasilika. Ka zonja jeni letrat toke. Po, i kam letrat, në fakt, edhe juve keni bërë disa procedime penale, po. Drejtë dy vlezërve tuaj, unë gjej rastin ti përshëndes, jam munduar në fakt që ti kontaktoj, ata nuk kanë dëshirë as të flasin dhe as të komunikojnë me ty, sigurisht që duket konflikti është shumë i ashpër dhe është prej vitesh, por unë duhet të të bëj vetëm një pyetje. Juve keni përfituar tokën me 7501. Po. Ka qënë guri me ju në atë kohë kërë keni përfituar tokën? Keni qënë të martuar bashkë? Jo, më falë. Nuk keni qënë të martuar? Jo, 95-ën. Pra, ju keni qënë 95-ën, dërsa zonja ka përfituar 91-ën. Nuk ka qënë guri. Pra, ju e keni përfituar me dy vajzat tuaja. Unë e mora me dy vajzat e mija. Po, e mora... Sot, kush e shfrytëzon këtë tokë? Tokën e kam unë, po ata kanë bërë paltikim me letra. Pra ti e ke tokën, fizikisht. Po, po ndërkohë që ti e kërkon ta kesh dhe me dokument. Unë dua me dokumenta me letra unë. Po. Se dipotek dhe prefekture kam unë. Po. Në progori i vajtë murëm letra ti kam unë. Po. Takshti, komunja, po. Edhe bashkia, gjendë të nukëshi, me lillë të ushin, gjellë liqin, bujar këvolli, ka marë tokën e kredë të tëjtë. Ani gjithë të emra që nuk i njojmë, po i përshëndesin. I një funë ata. Dhe i kërkojmë djesë nëse ata preken nga kjo seanë zërmjësimi dhe janë të ftuar nëse dëshirojnë të vinë. Ban përgjesi një se cilin nga ju për emrat që do të përmendi në këtë seancë, duhet ta dini këtë pjesë. Këtu ku me një tokën e fukarautë që s'ka bukë të hanjë, unë nuk ishe shpi me zonja jeni. Ishe frijem jashtë me i plasmas për të gjuna. I thoshim tia Leko Bashët, o Leko thashë frinë dhe gjemon dhe e shkëton dhe, Leko thashë më putin që ka sëllë dhe s'kam ku të rri.
më futni në gasollet, ai më tha mua. Po mirë, atëre, me të gjithë të emra që ju me përmëndi. Më tha këshu mua, ishte letre bardhë, hithë firmë dhe e tenu do të bëj shpi. Unë e kuptovë shpi. A i që ka bere mene, ka marrë për tokën time dhe ka bere falsikim. Këtë nuk mund të themi. Sepse nuk rezulton e falsifikuar. Guri, juve ndërko, keni ndimuar për ndojnë gjë, apo i keni lënë Vasilikën vetëm? Se ta një pyrshë jetë si një asaj. Jo, unë e kam ndimuar, këshu me para, këshu për ndekur. Po, këshu nuk futem dhot me ti, me gjanë. Se e ka motre vlata, nuk futem dhot unë. Po, motre vla, po, juve jeni bashorti. Po, dheke, po, këshu për mazë. Mund të uleshit brënda familjes të gjeni gjuarë. Po, motre vla duhet futër, se të kushtë do futër. Se nuk futër do, se e motre vla. Se sot zinë, nëse pushtonë, nëse të... Kudo mbetë e mu masaj? Pra, ti mendonë që ata nëse mund pajtojnë dhe të mbajnë ty mëri. Nuk besoj që të ndodhi kjo, sepse normalisht gjofësa ta pajtojnë dhe për ty mirësht, por Vasilika, këtë ka shqetësim. Pra, për pos gjithë fakteve që ajo përmëndi deri tani, të cila dhe unë do t'i përmënd më vonë, shpresoj shumë që dhe emrat që unë i kam dhënë regjis të na dalin në lidhje telefonike për t'na e sjaruar situatën më mirë, unë dua të di që pse ndodhë këj konflikt midis jush, sepse besoj që dhe publiku është interesuar për këtë gjë. Ke 4 muaj që qëndronë në stanë në Saran, sepse zonja nuk të pranon në shpi, apo jo? Dhe sigurisht që ju jeni një moshe caktuar, nuk jeni dhe shumiri, apo jo? Po. Pra keni nevoj për familjen, për bashorte, nuk diskutohet. Po, unë them, mose bëjmë edhe se s'ka për kraje, jo se kështë di, që mua tani më mëzure e kekja. Po? Se pa unë pa njeri nuk do rridot unë, se unë zgatu zitë bëjnë kafe, zitë bëjnë nuk gjellë. Pra juve keni dërmënd që t'lidhe një sërisht? Unë them, mose prishim se kam grënë e dytë. Po? Se s'ka për kraje. Po? E na jo të mështë, pa dhe mundë, si të ma rrgullon juve, falim dhejtë, si më rrgullon prapë, falim dhejtë prapë. Unë do rrëtua jam. Po mbrojt e teli, Ndreju, Nili, Rapostolin, unë nuk të majnë një këpi. Unë nuk kam që të bëjnë, unë bëri nuk majnë mëri unë. Jo, moti. Ashtë, po mbrojt e teli, Rapostolin dhe Nilën, edhe Rap Liqin, unë nuk të majnë asë një minutë të shtëpi. A, diku të mbërë ju më shembul ti, për shembul a i të api gjithë. Jo të më marit të mi bashkë si mua në ta. Po se të prasë si u kryo si kujta nuk të mëni nuk të mëni. Kuj tupa ime, ka 22 vjetë ka mama, që të ta nuk kam nene. E beri mama nga nga jote, nga nga jote, kriminelja jote, kriminelja jote, dhe baba jote. E ti e Vasilik. E që fut, fëmi kamerohë fëmi. Se të ta jo të kam nene, nene ka si të nene. Fëmi kamerohë në gruas. Ajo njëla diri këtu e. Se e shqiti nga unë liqi, e shqiti njëra të nga unë liqi. Pa, unë s'kam që duha djeli para Vasilikë. Në nësë kam, fa. Ore, nuk të mbaju dhe të kapë mua beri. Po, i broda të tëra nuk të mbaju të ja. Po, mi, s'mi jepi, ma shumë bukër. Ma shumë ati, shumë bukër. A, të edhe mi e bua. Jo, nuk të mbaju. Mi e bua gjyze shpis, ma ati. Po. Mi për gjyze shpis. Po, të elë fërra të sako që më gara unë e të raport. E përshëndetje, zoti Apostol, falemderit që u përgjigje telefonatës tonë, ne në fakt nuk kemi arritur do që të komunikojmë së bashku, unë jam Eni Qobani, dërmjecja, ne jemi në një seansë dërmjecimi këtu me zotit Guri Zaimi dhe Vasilika Zaimit, besoj që janë të dy qytetarë që ju i njini, zonja ju ka përmëndur që juve dhe dy vlezrit e zonjës, i keni marë tokën, sigurisht kanë dhe një pretendim për shqitjen e vajzave, po kjo është një gjë gati e papërvuar tani më, sepse vajza është e martuar, ka fëmi, edhe sigurisht që nuk mund të ngrëm të pretendim sot, me gjitha të ajo ka këtë dyshim. Unë kam shqetësimin për tokën, zonja ka marë një tokë, dhe kjo tokë sot, të lutem, kush e zotron, e posedon dhe e shfridzon? Toka është në masë lidhjë, mësë shpjegoj e shumë. Po? Nga se lirë nga qena të nërë e vetën me dy vajza, dhe të ka marrë një hektarë të 34 më frimë qemë. Një marrë një hektarë. E, sajtë bje 200 metrë, më pëtëm? Toka e shtë për në kanarë nga ishë komuna. Po, e keni marrë me 751, apo jo? Po, e ka shtë toka të dhe, toka ishtë rehu, ja ku vinë tu zonjëri, mund vinë të themë të nga rejtë, më në shonjë toka. Atere, këtë tokë sot, kush e shfridzon të lutem? Vasilika ka, ka mjellë 7 lyman dhe e ka mjellë grurë, sot aktualisht. Po? 4 gati 300 nga këtu afrë shpisa, jo, këtu dhe shpijime dhe më dhe dhe kalen dhja. Vasilika, dëgjon të lutem? Vasilika, po e dëgjon apostolin? Po e ndjojnë. Po thonë që juve e keni shfridzuar tokën, pra e keni të mbjellë tokën. Po apostoli e ka bërë tokët time.
Apostoli ka bërë me Lil Duçin. Topën e ka dhënë 1 me qira, zonjën, e ka dhënë një këtu një fakë zi Musa u 14 me qira. Po. To ka shmir dhu 7 ditë. Faleminderit. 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 Mirë zotë apostol. Gjithatë mira. Faleminderit për lidhjen telefonike. Gjithatë mira. Atëre, Vasilika, të lutem. Mos i ngatrojmë të dy problematikat sepse edhe për publikun tani duhet të jetë pak më e qartë. Vasilika ka qenë e martuar përpara se me Gurin. Ka pasur një martesë tjetër. Po. Dhe ka pasur dy vajza. Me sa ajo më ka thënë të dy vajzat kanë baballar të ndryshëm, por ky është një problem i Vasilikës për cilin neve nuk kemi pse të hyjmë. Vajzat nga momenti kur Vasilika është lidhur në martesë me Gurin, ja kanë marrë vëllezrit. Arsyet pse Vasilika i ka lejuar vajzat që të shkojnë te vëllezrit, ky është prapë dhe një problem i brendshëm familjar, apo jo Guri? Bim ke thënë që ato kanë ardhur dhe kanë marrë vajzat. Dhe vajzat kanë qenë në moshën 7 vjeç dhe 14 vjeç. Më pas, vajza e madhe, të cilës u thua ti përmend emrin, të lutem, në respekt edhe të komunikimit me të, nëse ajo preket nga ky diskutim, është e ftuar të vi, pretendohet që vajzën e madhe, dajat, si pas pretendimit Vasilikës mua më vjen rënd ta them, e kanë shitur në një familje po aty dhe më pas e kanë çuar në Itali. Tani, ky është një pretendim i Vasilikës. Zonja ka bërë disa herë kallëzime për këta dy vëllezër. Dhe me të drejtë prokuroria ka thënë, zonjë, ju nuk keni prova për të vërtetuar që dy vëllezrit tuaj i kanë marrë vajzat dhe i kanë shitur. Atëre, nuk mund t'i qëndrojmë më këtij pretendimi, por sigurisht ne i bëjmë thirrje dy vajzave të tua që nëse të ndjekin ty sot këtu, patjetër të vënë dorën në zemër dhe të shikojnë që kanë nënën e tyre përballë. Dhe të vinë patjetër të afrohen, të flasin dhe të qëndrojnë afër. Juve nga lidhja me Gurin keni vetëm 3 djem, apo jo? Po, 3 djem. 3 djem. Pra gjithsej, juve si nën keni 5 fëmijë. Po. Këto dy vajza e kanë lënë, arsyet janë private dhe personale, nuk dua të hy në ndjenjat e askujt, por ama bëj një thirrje si vajzë, që këtu ka dalë një nën që kërkon dashurinë e vajzave të veta. Guri në marrëdhënien me Vasilikën, siç e tha, ka gruan e dytë, ka 3 djem. Për fatin e tyre të mirë, 3 djem janë djem shumë të mirë, apo jo Guri? Ju qëndrojnë afër, ju duan, apo jo? Atëre, në këto kushte, juve çfarë ndihmë keni dhënë për këto dy vajza që të afrohen me nënën? Sepse unë e di që ato bëhen me dajat, edhe ky është një problem, ato bëhen me dajat dhe nuk bëhen me nënën. Sa i pat atë? Mi vetë problem një la për rëndësaku ma. Unë për një la për rëndësaku, kam atë nëse gjashtë në unë, kam gjetë dy vajzë sa unë. Po. Një qupë e kam gjetë 14 vjeqë, po? Një qupë e kam gjetë 7 vjeqë. 7 vjeqë, po. Kjo qupë e madhe, 14 vjeqare, po? Në e mori vlaj. Po. Na e fjoli. Po edhe kjo ta është nga i mori vlaj. Po si ja u mori o Guri? E maj me forcë më të gjallë. Me forcë më mori. Po shfuqa do të se unë s'ka. Me forcë më forcë. Kjo se ju në të vërtetoni do të gjë. Nuk fuqa do të me të vërtetoni. Nuk fuqa se dhe ato daja kishin. Ato nuk janë gota, janë daja. Nuk fuqa do të më të që kam prishu në të. Do bëjmë vetëm pak. Po e beri luftën. Vetëm një shkëpote vogër publicitare, vetëm pak. Jemi me Gurin edhe me Vasilikën, një problem është me shtyre dhe Vasilika i ka thënë Gurit që dil nga shpia përsa kohë që ajo mendon që Guri është me vëllezrit e saj në një konflikt që ka Vasilika me vëllezrit. Vasilika pretendon që i kanë marrë tokën, ka mallë për vajzat, këtu dolën disa fakte të cilat u kaluan për ciptas, por që flitet për një nën që nuk ka kohë që nuk shikon vajzat e saj, sa kohë ke që nuk i shikon vajzat? Do t'jarë titi, ke fëmi vetë? Sigurisht. A përdo për mua, kam 22 vjetë vla, që nuk e ka parë të të nësi. Kur vajte në bufet, më thiri të vlaj, po të thëmë si vla, më thiri e i krushë, më thiri dhe bufet e telë për të saku të vlajin, edhe sa krushku. Tha, o peti, tha, i tha babi shtim, tha, o peti, tha, thë që ka marrë, u ka marrë për marrë gocën e Vasilik, sa me këtë kushta, erdi vasa shpit që unë i dole në usë, tha, e ka me vlatë dhe si, arru të i dhelbish, të ka bo të rëgjan, a keni për mi vetë, këte ka dhe në apostor për të taku,
rap liqi, trita liqi, ilta liqi. Nila përstaku teli me ndreun. Ma kam ber me kushte dhe nuk e ti qa kam ber tjetë dhe me shqitje. Kam 22 se kam marrë, 22 vjetë të paparësi. Të kam o të rëgjanë, dua drejtësi, nuk dua të gjenjenjë. Ka bajtë policinë në gjukë, në prokori, i ka bajtë rateta, hedhin paranë, hedhin lekun. Unë besim ka vetë që këtë bashkimi, se ishi drejtë një bashkimi. Po gjukata prokurie... Kështë bashkimi? I shkryem pra kushatit i me hyrje. Të provojmë të marim pak në telefon bashkimin nëse kemi numër në telefon. Po. Unë 4 gjyqe që kam bërë, më vrasë në ardhip, më vrasë në blokon gjyqet, që unë s'kam bërë. Zoti bashkim është në telefon, mund t'i flisni. Se kam o të rështë. Përshëndetje, zoti bashkim. Përshëndetje. Po flet me Eni Çobanin, kemi folur bashkë edhe disa ditë më parë. Sigurisht, sot jemi në një seancë ndërmjetësimi midis çiftit Guri Zaimi dhe Vasilika Zaimi. Sigurisht që ndrojmë një kohësisht asaj teme që ne kemi folur dhe bashkë, por është mirë që ta dëgjojnë edhe vetë protagonistët. Këta ngrën pretendimin pra për tokën dhe për vajzat. Unë nuk e di se sa ju jeni të informuar për këtë problem, po para se ju të flisni, ka mundësi të na bëni një prezantimin tuaj për të ditur dhe publiku që me kë po flasim tani këto momente, dhe çfar tagrash keni ju për të na dhënë këto përgjigje? Faleminderit. Po. Unë jam Bashkim Musaku. Po. Kryetari fshatit Gjelizhan. Po. Isa po zgjedhur jam. Po. Suksese edhe nga ne. Po, faleminderit. Me gjitha të për këtë problem, po. Unë ju thash edhe juve që po. Duhet të flasin njësia vendore dhe ajo e rreti. Jo, me sa dini ju, ju qëfar dini për situatën? Se besoj që dhe tek ju ka ardhur ky shqetësim, apo jo? Kani, Vasilika ka ardhur dhe tek ju. Po, po ka ardhur, po. Dhe më thot që më kanë ashtu tokën. Po. Kam kontaktuar me ta, ata thonë e ka tokën të me në vend. Pra ato thonë që e ka tokën, ndërkohë që Vasilika thot jo. Po, Vasilika thot ma kanë marrë vlezërit. Ma kanë marrë vlezërit. Po, unë për këtu, edhe sot i kanë në një sinë vendore, edhe më thanë që ne e këtë e lëshojnë dhe me dokumenta dhe me gjitha gjërat që është e rregullt, pas ka asnjë problem. Vasilika, ju po e dëgjoni zotin bashkim çfarë thot? Atëre, kush është pretendimi juaj, sepse bashkimi është njeriu atje që i nje situatat më mirë se kushdo tjetër? Nuk i kam leta të regla, që një dipotek në prefekture kam une. Po. Në bashki dhe komun ka bërë faltikim, dhe mos t'i mërë i në bashki Musako, shok të tia. Se ne do kundëllojmë letrat. Atëre, do gjuat zë të bashki, përkojmë djesë për gjuon e përdorur, po t'ju e kuptoni që njerëzit flasin ashtu si që mendojnë. Po, pak më me qetësi, më me qetësi, Vasilika, unë të thash bëj pyetje. Vasilika, ke ndonjë pyetje për bashkimin apo jo? Ke ndonjë pyetje? Sa bashkimi për tokën? Që e ke në rregull. Po letra, kush i ka letrat? Po letrat, pra, në letra i e ti, me emër. I kam unë po bashkia me komunën e Çakaber. Bashkia me komunje nga kanë edhën drejo dhe telit gënjen, më shtrus. Gënjen, ashtu zduam. Po, zoti bashkim, edhe njërë pjesë për dojnë të folurit, po drejtësi, këtu më zgënjen. Zoti bashkim, juve në fakt keni bërë një verifikim në teren përsa i përket sa i si përfaqe, flasim për 10.000 metra katror, që zonja i ka përfituar me 7501. Atere, me që ajo, se unë i kam thënë disa herë kështu, dhe ajo nuk bindet. Po, ke ardhë për tokën. Po. Ju merrni atë gjometrin e komunës, po? I verifikoni këto punë dhe e vërtetoni. Atëherë juve nuk keni ndonjë përgjigje të prerë për të na dhënë. Pra, i referoheni përsëri gjeometrit. Pra duhet marrim gjeometrin. Okay. Natyrisht, unë s'do merrem me metra katrore, nuk jam kryetari fshatit, duhet marrim me metra katrore të njerit dhe tjetrit, apo të dallaverë të ka hedhur njëra tjetrit. Gjasë është bërë dallaverë, le të verifikohet, unë di që jo. Qo se kështu dhe verifikohat dhe vetë majtë përgjithësia të gjithë. Fal edhe një herë, që po bëjtë të ndërhyrje, por unë nuk e di që kryetari i një komune, si Zherzhani, të ketë në një detyr tjetër, përveç se i përket shërbimit ndaj qytetarve. Qo se unë do bëjtë këtë punë, atëre gjeometri këtë punë, zë ka datë e rrethit nuk kam punë. Lira ta, pa punë. Zoti bashkim, edhe një herë, me qënë se ka ardhur një shqetësim të kju, unë mendova që ju mund të ngrini një grup pune, nuk po them ta masni ju direkt. Mos më keq kuptoni, por ju drejtoni këtë kërkesë që ka bërë një qytetare kundrejt personave që janë përgjegjës dhe merrni një përgjigje me shkrim. Po. Se smili me njësi vendore, unë u dhash drejtë, ju po merrni me mua.
Po kush jeni ju, pra jeni njësia vendore ju? A je kryetari ti? Unë pra ne kërkova të prezentohesh, që në fillim. Më njësia vendore që nalga një, pra a i personit a lafë unë e emrin të geometrit dhe njërën të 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 Jo, nuk e mirë, në regull, dakord. Mirë, faleminderit, zoti bashkim, gjithat mira. Ardi, i ka shok të tja tërë, i ka tërë. Me njerë sa ju drejtohesh drejtuzve vendorë dhe ju thuaj që për çfarë detyrash ju zgjidhin qytetarët, neve me njerë shikojmë një shqetësim në përgjigjen e tyre, ngritje zëri, dhe nuk më vjen mirë që është rasti i disatë, që preken nga fakti kur ti i thuaj që më falë, çfarë keni bërë me këta ankesë? Pra, zonja, para se të arrinte deri tek ne, ka shqetësuar shumë njerëz të tjerë për para nesh. Dhe përgjigja e zotërisë tregoi dhe njëherë që akoma nuk është ngritur, sikur dhe një grup pune, për të marrë një përgjigje dhe për t'ia dhënë kësaj zonjës me shkrim dhe për t'i thënë, zonjë nderuar, urdhro, ja ku është sipërfaqja tënde, ja ku është pronari i kësaj sipërfaqe, dhe që normalisht juve nuk keni pse futeni në konflikt me qytetarët të tjerë të kësaj zone. Tani nuk më duket se prekëm ndopak zotrin që foli, apo dhe të tjerë që na ndjekin këto momente. Tani në qoftë se detyrat e tyre ato nuk i kryen, dhe njerëzit vinë dhe përballen në këto lloj konfliktesh, më duket që kjo është një zile alarmi që duhet ju bjerë e para njësive vendore dhe pastaj neve të tjerve si sistem drejtësie. Tani, zoti Guri, pardoni, folëm me dy njerëz që ju i njini dhe që keni pretenduar që ata e din problemin e tyre, juaj. Megjithatë ata e shmangën problemin dhe thanë tërë kohës që juve nuk keni probleme. Tani, ose ju keni probleme vërtet dhe keni ardhur deri këtu, sepse duhet i themi të vërtetën edhe shqiptarve që po na ndjekin, atëherë do doja nga ju, është i vërtet ky problem që qëndron mes jush? Është shumë i vërtet. Është shumë i vërtet. Po, dhe juve si bashor, dhe juve si bashor të kësaj zonjës. Dhe është mbajtë se mos mbaj. Ato që ka thënë janë të vërteta. Po. Ja me dokumenta ti je. Po. Po juve si bashor, çfarë keni bërë? Ti më sa të mbaj mua jo. Vetëm më përzari mua jo. Unë them atë të vërtetën. Po. Ajo ka të drejtë. Ata ka të drejtë. Është me dokument. Po. Me juve, po me juve. Çfarë do bëj? Si ta ke çifti, si të doj çifti asaj. Unë duart asaj jam, e tua jam. Ju ndor tua jam, e asaj jam. E më mori, faleminderit. S'më mori prapë të faleminderit. Unë s'kam çfarë. Pra e ke lënë thjesht në dëshirë ti. Unë po të vëra nuk e vras, se fitoj gjë, unë të vrar. Vasilika, ti dëgjove besoj përgjigjet, edhe të apostolit dhe të bashkimit. Të dy pretenduan që toka është në emrin tënd dhe që ti e shfrytëzon atë. Biles u pretendua që ju e keni lënë dhe me qira. Një qytetari me emrin Gëzim? Gëzim Musakun. Po, e përshëndesim dhe Gëzim. E pa e kam heku është i vërtet që keni lënë dhe me qira tokën? E kam heku që në gusht, se Andre Përëtak, Gëzim Musaku dhe Andre Përëtak, la i, po? E nuk përgjik ty atë telefon, po? Nuk të përgjik ty, ka marrë po? Tokën time. Besoj që rëgjia ka të nduar të marrë Andrean? Andre Përëtak, dhe është e pa mundur, pra, nuk flet. E përshëndesim Andrean, nuk kam folur dhe vetë me të, mund të them me të gjithë familje, se do li vajza, bashortja, nuk të shirojnë që flasën me ty, pretendojnë që juve nuk e keni të vërteta problemet, dhe që normalisht ata nuk kanë marrë asë një metër tokë nga pjesat të cilës ty të takon. Ti njënë ata janë shkus marri lek me njëri tjetëri. Ato janë hajdut. Janë lidhë. Hajde atje, janë lidhë me njëri tjetëri. Hajde vetë me zotë i arditot me që do të bish. Hajde shiko tokën time, shiko letrat komunit. Atere, ti pretendon që ata të janë futur ty në tokë? Të janë futur në tokën tënde? Se po të të gjojnë tani në këto momente, dhe duhet jesh më i qartë në pretendimin që ke. Toka ishe imja, ka marrë une. Po. Ta që kam bërë të ashti, po? Ka marrë tokën faltikim, unë nuk di gje, më kam bërë lujtë dhe bolat, gjithë dhe pjesë veta, ja ka një dhe tokën dreju dhe telit bura zërë të mi. Atere, ti pretendon po, që tokën të ndë sot, po? Me emër, e ka Andrea dhe... Dhe teli. Aristoteli. E ka dhe... vezrit e tu, të ndërruar, po, i përshëndesim. Tani, nga letrat që unë ka marrë, po? Toka rezulton e emrin tëndë. Në dipotek prefekturi që imja. Po atje janë institucionet bashki, që regjistrohet toka. Në bashki dhe në komunet ishe dy burazeret. Vajda unë gjelje dhe që nëmë që letret e tokës, gjelit që nuk me jep. Po. A i ki folet ti, i thash bujarit nuk me jep. Me gjenje, ke që martur të gjenje këtu. Gjenje, unë kam qenë aty, ku mora tokë, mora lokë, mora dine. A një një tem që unë pak nuk doja ta prekja. Ata gjenje. E përshëndesim edhe zotin Gjergjilici.
i cili është edhe gjeometri. Po, Gjergji ka pretendu me apostol Ferraca. Po, Gjergji ka pretenduar që juve në vitin 91 keni rezultuar e martuar në një fshat të Vlorës. Gjenjen, në shtrus, jam qenë aty une, se Gjergji shiti tokë time. Pra në një kusht, edhe njerë, Vasilika, se po fletë publikisht, dhe unë do investojmë dhe personalisht për të nxjerrë këtë të vërtet, i kam thënë edhe Gjergji Licit, nëse kjo është e vërtet apo jo, dhe ai më shbetuar që kjo gjë është e vërtet, por më ka thënë, neve si komisioni tokave, dy vlezrit e zonjës, na janë lutur, që me qënë se neve po paisni me tokë dy vajzat e Vasilikës, ti jepnim tokë dhe Vasilikës, dhe ne kemi bërë një favor, zonja ini, do me thënë që kam bërë një shkelje ligji, favori ndryshe përkthehet në shkelje ligji, dhe Gjergji këtë gjë, ma thotë sot, mbas 30 vjetësh, dhe thotë që Vasilikës i kemi dhënë tokë, edhe pse nuk i takonte, sepse në një gusht 91, zonjë ti ke qënë dhe rezulton e martuar me një certifikat martese në një fshat të Vlorës. Gjenjina ta qeshtë aty une. Ta dëgjoj publiku, ta dëgjoj njësia vendore. Vasilika thotë që gjenjina, atere, unë kërkoj nga njësia jote vendore të më pajis me një certifikat të zonjës të një gushtit 91, që ku ndodhesh në këtë periudhë zonja Vasilika Zaimi. Po tokën unë e kam marrë shtetë. Ose Ferracaku me mbi emrin e vajzërisë. Me lopë e pile i kam marrë të gjitha. Ato gënjej me motër gjani. Vasilika, po për këtë kemi ardhur. Pra, nëse ata gënjejnë dhe ju thoni të vërtetën, ka institucioni që do të asbardhin këtë të vërtetë. Unë i thashë kryetarit të bashkisë. Edhe njerë për të themë, je martuar me guri në vitin 95, apo jo? Po. Pare 95-ës, kur ke qene martuar më falë që të pyes? Kam qëtë e shpije, shkreta. Ke qenë beqare? E shpije, e beqare me dy gota. Kam qëtë e shpije. Po kur je divorcuar me burin e fundit? Po në shtëmari, ka qenë kërë e plakshati, më dha lopë, më dha dele, më dha të cilla, tulla, ekra. Vasilika, mos ju shmangë për jestime, të lutem. Kur je divorcuar? A je divorcuar? Më ka dhe dhe tokën. Po pra, kur je divorcuar? Po në shtëmari. Dhe këta kam bërë falcikim tokej men. Po. Kanë bërë batukim. E të kuam këtë. Tani, të lutem edhe njerë, kur je divorcuar të lutem? Divorcuar ose ndarë, se ndoshta nuk e kupton. Kur je ndarë nga bashorti? Nga baba i vajzave, kur je ndarë? E mban mënë? Nga baba i vajzave dhe nuk e maj mendu. Nuk ashtë, nuk gjenje i datë. Atere, kjo pretendim që është nga Zoti Gjergji Liqia, e mban përgjesi për këtë që ka thënë. Shiko. Dhe më tha që mund të kërkosh dhe të shikosh që në një gusht 91 zonja ka rezultuar në një certifikat martese me një zotri në një fshat të Vlorës. Pa e më, nuk ka fa e më. Nuk kam plezë, nuk kam prindare. Nuk kam përkraj atje në fshat. Nuk kam përkraj. Po mira Vasilika, lajtë më betë. Nuk kam përkraj, më në zeza. Dhe të qaberi më marri në përkem. Lajtë më betë. Më marri në përkem. Guri, qëfar në kërkon? Ti mos bëjë kësi ramaj tani. Mbyllë tani. Vlezë kësu, vlezëtantë. Mbyllë. Ikë se të të me hadë, ikë. Po përsa të më zanë dëtë mëme, njëpë shpenzime të muatë. Njëpë shpenzime pëthejmë. Po i mbrojtë. Po i mbrojtë e vlejtë e mi, unë të bëjnë. O po së maj mëri unë se të do qëtë ty. Se nëse pushtoshën, ku në metëm nesër unë. Qa thore? Që më betë shë. Unë të vlejtë e mi, a Nila për rëtako. O po shë. Ta kërko Nila me kërë. Se baba imi preqërinë. Baba jotë një, që batanë të dy. E bërë të lëjtë të vjere. A e fëmi që bajote. Zonja e një të vetë që bajote. Ti ma fëmi që bajote. I ka parë të bajote. Që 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 bajote. Nuk ka fa njeri fare. Që ka gjithë du që vetë okë time. Ka kryetari bashkë vetë okë time. Që a dhe ka ligje. Ku ka njëra vetë okë time. Ka ligje. Ku janë ligjet? Ligjet ku janë? Ku? Ka janë ligjet, ka. Ku janë ligjet? Ka gjukata, ka përgoria, ka ligjet. Sa gjukje më ka mbyllur mua këta. Sa jenë ka raur mua këta. Zoj Basha për ka raur, Gimli që për ka raur. Qiko se e ka bri ju këtu në shpirtim. Po të të rëtaku një më vrau këtu. Ka më letë ditë raport. Më vrau më të rëmunja me topa. Ta punët me gjukata, përgoria, përgoria. Po nga të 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 mërzashmo, për shpirtim. Të të përzesë se më rënë teli me ndrejë. Po që të më rënë teli nukën? E kam ajo teli më rënë bakokë se më përzesë. Se ishë gjëna, e kam e bri një topa. Po të kështë shërgjëna teli nukën, nuk i dhe para që njëti një gjukatë. Po që apu se e kam nga të raurit, më rënë një zërgjan lushkjes. Mu shë hedhi gje, hedhi para. Dokumentat i gjenë. Policia, gjukata, prokuror, që apu në bendë. Po të labër qeveri... Po qërë duvje para Republikus... Dhe është qeveri... Dhe më majmë ona për qërë... Qeveri ka qenë korruptor ka qenë... Po qënim... Po për qenë korruptor... Po qënim... Qaveri qënim... Qeveri policia për shkiu derë mu atje... Aja e berit ku që e berit... E? Ku që e berit...
Nila Beri. Nila Perrata. Jo, me jo nuk e beri një. Kretari nge të lukti. A je beri. Lil Dushi. Qa ishtë Lil Dushi atje? E beri atë. I se të mullot e gjuna, të mullot e gjinje të tante. Kuse, kuse, Lil Dushi atje. I beri Lil Dushi mua milonjerëve të me të vjetër atje. I ma kretari patë pizër. Mundet që e vinë një seancë të arsimit, ne nuk i kemi kontaktuar do të gjithë, janë të gjithë të ndëruar të respektuar, nëse ndihen të prekur, janë të ftuar në seancën e ardhshme me gjithë Zaimi. O si jesu veç çome, se s'ka pa me dorë të mbere moti. Ti edhe gjykatë prokuror, të kush jam u që marri mota na për temë. Kush jam, nuk ka për lujtër mua Lil Dushi, a pastor për të samë. Pse du të nëzirë në shkurin nga shpia, pse nëzirë kurin nga shpia? Nuk e dua se i për të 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 Nuk ka majtë si zonjë ka majtë. Ke majtë, po nuk të dësha me se mërë Teli me Ndrejun dhe Nilun. Apostoli rrë, ku isha e jo? Drita e rapliqit. He? Drita e rapliqit e veri që për ti me kushte. Nila për rrëta. Po e beri rapi. He? Që beri baba jote. Sofia api. Po që beri baba jote. O po që beri ti kujtjeti. Ore babu ti nuk e pyti një. E rapi ti ti e pyti. Unë jam që me peti. Që me petit. Kujtje ka pëshen? E ka rapi apo ka peti jote? E ka nani jote? Pa pjet Nila peti në re, e një të vjeja doli të ajore. Ate bejme mua ti e shikojë ti. Ajo u vetet e toka e më djekë me kostër mëre. Nuk t'i ndrodhe sekonë, sekonë nuk t'i ndrodhe sekonë. Kam rrën grën e treba së tim që, kam rrën grën e tretë unë, grën e tretë, pisha mi koke, e lash. Mire be. Ate vjerë atë ajo, sa i kom këtë të mori falit, pisha mi e fudit të gjëp. Ate vjerë atë vjerë atë të lashë. Hajtu t'i janë, si janë ata haj. Ku i rasha mija në trupi. Ja ka mre ndro. Gruja rrëpë të. Dhe do të jesit ndeshëm njërë, pa shtetë. Guri, nuk mund të flasim pa fund. Pra, kthejemi në pozicionet tona. Dhe po e themi gjithët. Vajzat janë gati për të parë që publiku me kë është për jush. Ta shikojmë. Një pjesë e vogël është me Vasilikën, pra lëvizi shumë nga dalë Peshorja, sepse dhe një pjesë tjetër janë me Gurin. Gurin, po. Kështu që por më shumë, 2 ose 3 njerës nga publiku më shumë janë me ty, se po thuaj se jeni barabar. I apin të drejt edhe Gurit, edhe Vasilikës. Po ajo që nuk kuptova unë, më duket se dëgjova për një grua të treta, po më bën veshë? Gruan e treta, mora. More gruan e treta? Jo, zhe mora, po ma të nëllë dy javën. Unë shko atë e virri. E mbajta janë 2 javë? 2 javë. Si qemë, e si qemë 2 javë. Ajo i vajtë e virri. Vasilika i paska marë kuran e tretë. Vajtë e unë. Vasilika. Unë isha para. Shpritë të dalikë. Ta ke mori isha mija, ta ke futi. Në këtu, në që e funde, në fundit. Edhe unë vajtë e virri. Virën se kishon. Sa, o virë, sa dhenë, sa të talesh. Sa duha shtit dhe, mbajtë shumë. Po pëse dhe? Jo, ti e këti, dhe. Jo, jo, dhe shumë, maj sa duash ti, dhe shumë. O, Guri, po, a e kishe? Ajo, sa basaj? A e kishe? Pa, një dritë në telefon. A e kishe gruan? Në djoj një në... Jo, gruan me kështë. Drita li që dritë të time, mere një... Jo, jo. Kështë të time të ndjoj një në një telefon. Kështë të dojnë së tim. Po, pra, po, nuk ka pranuar të plasi. Nuk ka pranuar. Ti e lezove mesashti. Po ja këtë mire kam, po kja si kjo unë... Një minut... Tani e dëgjove Gurin qa po thote, dëgjon Gurin. Se u keq kuptuam, kur tha të tretën, unë kujtova se e treta ishte mbasteje, po je ti e treta. Apo jo? So të jartë të ditë, ishi mje, po unë e kam të feko. Me konatat... E ti po je dyta apo e treta? Ska si shma të rejë, dy herë ka ishke ti, po që thote i... Aha, kuptuam, e ullu, ullu. Ullu, ullu, Guri, ullu. Kemi ca lek për të dhënë sot. Kemi dhe ca makina për të dhënë sot, zonja e një presin njerëzit. Presin me bileta në përduar, kemi mbi 50 milion për të dhënë. Unë besoj që si asë njëherë në seancat e ndërmjetësimit qiftin e kam lënë të flasi gjatë, sepse kam dëshirë sigurisht që fundit jetë i ëmbël, ashtu si kundër duam të gjithë. Guri, unë presë tani fjallën tënde për Vasilikën e dashur. Vasilika si të dojë qëtë i Vasilikës.
Se unë këtje nuk e kam lënë, pa bukë nuk e kam lënë, pa gjendë nuk e kam lënë, dhe dhe kanë dorë. Ore, nuk i marë këto letrat janë të telë për racak. Të gjithë këto letrat janë të telë. Tani po plasim, jemi në fund, Vasilika. Vasilika, Vasilika, jemi në fund. Pra, a i po të kërkon për të bashkuar. Ti, do të bashkojsh me Gurin, apo jo? Po the ti do bashkojmë. Po, lëre se çfarë them unë. Ti e ndjen sepse the një fjalë shumë e vënd që më ka mbajtur mirë. Pra shumë e rëndësishme kjo. Kamatës kemi që të bëjmë ne, nga e keqa. Si nga e keqa ta lësh? Një, jo, jo, nuk e le, do ta marrë. Ta marrë se kam tre quna. Do ta mbash? Ta marrë se kam quna, jam kek me quna. Po mi, po ti ki quna, pasa që ta bërë, pato, lash për pra modi, pra me gjithë, me remun, me fito, me remuna. Nuk të le, ty jam. Unë po premtoj publikisht që me gjithë personat që pranuan dhe që refuzuan për të folur direkt, shumë shpejt do më kenë në zherzha në lushje. Pra, do të shihemi së bashku në zherzha në lushje. Faleminderit të gjithëve për dashurinë dhe respektin. Se më do Vasilika. Kështu tha zonja Jeni. Zonja Jeni do kujdeset për këtë gjë dhe kjo gjë është e rëndësishme, okej? Bëfoj.